Kam kërkuar të botoj dikur në moshën 17 vjeqe, 16-17 në gazetën Drita që botoheshin dikur, për arsye të biografisë nuk bëhesh fjalë fare, më shkëtër përgjigja që nuk jam në nivelin e duhur edhe së më shdo nësë njëherë asë një ndim. Pastaj vitet kaluan me rritjen vazhdoja të shkruaja, imbaja të gjitha si gjithmonë, si gjithkush nga ne që e ka bërë në fletoren e vetë, dhe shkruaj, rishkruaj, mbas 25 vjetësh. Mbas 25 vjetësh dhe libri i parë. Rishkruaj dhe botoj librin e parë që quhet Flas me heshtjen. Një copë shpirt, i mbledhur, janë 67 poezi, më pas vjen libri i dytë Dashuri me ngjyra vjeshte, vjen libri i tretë Pyetaret, më pas vjen një libër me tregime, i katërt i është kronik e një dashurie të përjetshme, ku janë 10 tregime, të gjitha të vërteta, marë pjesë nga jetë e njerëzve të përditshme, dhe para pak ditësh doli libri i fundit, Një mjenjë trokitje zemre, e cila ka një titull shumë të rëndësishëm, që bën fjalë për luftën e madhe që bëjnë gratë kundër tumoreve në gjoksë.